Zgjedhja e anëtarëve të vettingut është shtyrë sërish. Komisioni parlamentar ad hoc me 12 anëtarë për të zgjedhur përfaqësuesit e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe Komisionerët Publik nuk arriti të kryej votimin e këtyre anëtarëve. Shkak për këtë është bërë mungesa e deputetes Jorida Tabaku. Komisioni ad hoc nuk ka asnjë mekanizëm për ta zvendësuar deputeten Tabaku dhe për këtë duhet të mblidhet edhe një herë seanca plenare. Anëtarët e Komisionit Parlamentar nuk kanë vendosur ende një datë për mbledhjen e parlamentit që do të kryhet enkas për të zvendësuar deputetin Jorida Tabaku. Për arsye objektive, dhe kur them për arsye objektive, dëshiroj t'i uroj kolegës Jorida Tabaku për dy fëmijët, për dy vajzat që sapo kanë lindur. Mendoj që kjo është arsye më objektive se sa objektivja dhe më njerëzore se sa më njerëzorja. Ne jemi në kushtet kur nuk mund të kryejmë sot votimin që na kërkon ligji dhe duhet të ecim me procedurat përkatëse sipas ligjit për të bërë zëvendësimin e zonjës Tabaku me një koleg tjetër, sigurisht me vendimin e parlamentit. Pas kryerjes së këtij zëvendësimi, komisioni ad hoc do të mblidhet sërish për të zgjedhur 12 anëtarë të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, së bashku me dy zëvendësuesit, si dhe dy komisionerë publik, plus dy zëvendësuesit. Pas kryerjes së kësaj procedure, brenda 10 ditëve, parlamenti do të mblidhet sërish në seancë plenare për të votuar listat me 27 anëtarët për organet e vettingut. Ky komision parlamentar ka afat deri në datën 24 qershor, datë në të cilën duhet të kenë votuar të gjithë emrat për organet e vettingut.